Një studim u publikuar në revistën shkencore Nutrition Reviews ka treguar se mjalti mund të përmirësoj situatën në lidhje me sheqerin e gjak dhe nivelet e kolesterolit. Ky studim është kryer nga shkencëtarët e Universitetit të Torontos, të cilët u fokusuan në 18 prova të ndryshme të kontrolluara që përfshinin më shumë se 1110 subjekte e zgjatën mesatarisht rreth 2 muaj. Ata donin të përcaktonin se çfarë dhe sa ndikim ka mjalti në faktorët e rrezikut metabolik kardiovaskular. Rezultatet treguan se mjalti ka një efekt pozitiv në shëndetin e zemrës, domethënë ka një efekt të favorshëm në lidhje me sheqerin e gjak dhe nivelin e kolesterolit. Pjesëmarrësit në përgjithësi konsumonin rreth 2 lugë çaji të plota në ditë, por u vëre se mjalti pa përpunuar ishte ai që jepte më shumë përfitime. Nga ana tjetër, niveli përpunuar nuk është aq efektiv kur bëhet fjalë për përfitimet e organizmit. Mjalti pa përpunuar është mjalti absolutisht natyral, i pa përpunuar, i pa pasterizuar, i pa filtruar, pas një përpunim të mëvonshëm.